أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Me falenderojmë Allahun Gjelle Gjelaluhu me falenderimet më të sinqerta si që meritoni madhi Zot falenderojt. O Zot, ju në ty të lutemi na falë dhe na mëshirotije falë si më i madhë. O Zot, ju të lutemi na orientohë në rrugën e drejtë, vetëm ti e orientuesi, atë cilin ti e orientove dhe uzove, kush mund të qojnë në humbje nëse ti e kenën kujdesin tëndë. O Zot, ty të lutemi, o Allah, na falë ne, fali prindit tanë, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Thot i madhi Zot në Kuranin famlart, ja e ju helledhina amenu gjteni bu këthira mina dhanni inë ba'da dhanni ithm, wala të gjessesu, wala jëgh të ba'dukum ba'da, e ju hibbu e hadukum e jekule lahme e khihi mejtem fekerih të mu, wattakullah. I madhi Zot në Kuranin famlart, si që nisëm pak edhe temën në hytben e kaluar, thot, o ju që i thoni vetës besimtar që besoni Allahun Gjeleshanuhu. Duke dashme na të regu që raportet janë dy, është raport me Allahun, është edhe raport me njerëzit, përveç raportit me vetë vetën tëndë. Pra, raporti me Allahun Gjeleshanuhu dhe raporti me njerëzit, e njeriu mundet i hynë hak, Allahun Gjeleshanuhu mundet i hynë hak njerëzve. E nëse njeriu do me qeni shpëtume dhe njeriu do me qeni mirë edhe i lumtur në këtë jetë, edhe në qofë se do me qeni sukseshëm, duhet këtë raport të shëndosh edhe raport të mirë me Zotin e ti edhe raport të mirë me të gjithë krijesat ose me njerëzit e tjerë, të mos i hy në hak krijesave dhe mos i hy në hak Allahu Gjeleshanuhu. Raporti me Allahun është aji raport, ato gjëra që ti ka kërku Zoti, pra që ti ti bësh, qofshin ato obligime, qofshin ato ndalesa. E më i miri nuk është aji që pretendon, më i miri është aji i cili sa më te për ka mundësi që të bëj prej asaj që i thot Zotin Kuranin famlar dhe na e ka kërku neve në përmjet profetit ti, pa që e Zotit qof me te. Pra nuk ka pretendime bjen posh që të gjithat, nuk ka devoqëmri me goje dhe me thënje, por se devoqëmria është me punë. Paraqite vetë vetën tënde tek libri Allahut, paraqite vetë vetën tënde tek fjalët e profetit dhe tek veprat e profetit alayhi salatu wassalam, dhe vlerësoje vetë vetën tënde dhe shife se ku je, se me të vërtet ne kemi shumë nevojë ta shohim veten tonë. E pastaj është edhe raport me njerëzit, se hakun Allahu xhaleshanu kur e krijoi njerëzimin edhe kur krijoi krijesat i caktoi gjithë secilës hakun e vet. Prandaj mjafto me hakun tënde dhe me drejtën tënde, se në momentin që ka përcen drejtën tënde, ka shumë mundësi që të shkelesh tek e drejta dikujt tjetër. E ne na ka thënë i madhi Zot se në ditën që do dalim para Allahut xhaleshanuhu, ditën e gjykimit, do të ketë dy pyetje, të cilat janë nga pyetjet e para. Është pyetje për namazin, për faljen, dhe është pyetje për hakun e njerëzve për gjakun. Janë dy hadithe për cilat profeti alayhi salatu wasalam thotë, gjëja e parë për cilën do të pyetet njeriu ditën që do qëndroj para Zotit është namazi, si e ka fal namazin. A ka qenë rregullt me namazin? Dhe gjithashtu është një hadith tjetër, është një thënie tjetër profetike ku i madhi profeti jon, paqja e Zotit qoftë me të, na thotë që gjëja e parë për cilën do të pyeten njerëzit janë gjaqet. A i ke hynë gjak dikujt me të padrejta, apo nuk i ke hy? E në kohë, ndërkohë, djetarët e islamit japin shpjegimin edhe thonë
Se që të dyja pytjet janë të para, pra dhe janë fillimisht që do të pyten të ka Allahu Gjeleshanu dhe nuk bie ndesh me njëra tjetrën. Sepse njëra është në hakun e Allahut, në raportin që keme Allahun, dhe tjetra është në hakun e njerëzve, pra në raportin që keme njerëzit. E Zotit Gjeleshanu duke dash që njeriu tjeti regullt në këtë jetë, në i vurje regullat edhe parimet në librin e ti. Dhe na i tregoj me shembull, na i ilustroj të gjalla ato në përmjet profetit ti, paqja e Zotit qof me të. E ne i kemi këto shembuj shumë të gjalla. Pra ndaj thot i madhi Zot, largoni prej dyshimeve. Largoni prej dyshimeve sepse shumë prej dyshimeve janë mëkat. Janë mëkat. As mos gjurmoni edhe as mos ruani edhe mos spiononi veprat edhe thënjet e tjerve dhe as mos përgojoni të tjerët. A mos vallë don dikush për jush që të haj mishin e vllajit ti, jo të gjallë po të vdekur, fekerih të mu, ju e urreni këtë. Pra ndaj, mos paragjukoni, mos piononi, mos shkoni pra deri aty sa që të gjurmoni të metat e tjerëve dhe haroni vetë vetët e juja. Atëherë thot, kjo është më e rëndë se sa të hash mishin e vllajit tënd të vdekur Zotin arruit. Në këtë ajet urdhërohet që të lihen dyshimet dhe kuptohet qartë se prej dyshimeve ka shumë të cilat të çojnë në mëkat të pastër dhe të qartë. Në ajetin e lartë përmendur gjithashtu ndalohet edhe hulumtimit për zbulimin e të metave të njerëzve, gjë e cila vjen si pasojë e paragjykimeve dhe dyshimeve të këqija që kanë njerëzit për njëri tjetrin. Ndërsa profeti i Zotit, paqja e Zotit qof me të, na thot, kini kujdes, ruajuni nga dyshimi, sepse dyshimi është fjala më e rrejshme dhe është gjëja më e rrejshme. Kur njeriu i ndërton bindjet e tij, kur njeriu merr vendime ndaj dyshimeve që i ka, duke i fillu, pra duke i menduar vetveten e tij dhe duke i blujt edhe duke i bo, pra edhe ngren teori edhe ngren hipoteza mbi dyshime, kjo është fjala më e rrejshme. Mos përgojoni, thot profeti alayhi salatu wassalam, mos hulumtoni për zbulimin e të metave të tjerëve, mos kini smirë dhe zilin ndaj njëri tjetrit, mos u zemroni dhe mos u hidhroni me njëri tjetrin, mos i ktheni shpinën njëri tjetrit, thot profeti alayhi salatu wassalam, po në të njëjtin hadith dhe të njëjtën thënie, por jini robër të Allahut xhaleshanu vëllëzër me njëri tjetrin, Imam Buhariu dhe Muslimi. Besimtari duhet mendoj mirë për besimtarin dhe kur mos të mendoj keq, e jo më të keq përdori fjalët edhe veprimet e ti, ose të shpifi për te, si puna e dikujt që merr një ajet nga Kurani dhe lën një tjetër, ose merr një hadith dhe lën një tjetër. Shumë e qartë është historia e dikujt, kur do të me kap gabime edhe në Kurani edhe në librin e Allahu Gjeleshanu, librin për cilin nuk ka asë një kundërthenje në te. Dhe filloi duke gjetë kundërthënje në Kur'an me vetveten e tij, pra derisa i tha dikush, je duke u lodh kot. Tha jo, tha nuk lodhem kot. Pse? Sepse kam gjetë disa ajete ku Zoti bie ndesh tot me vetveten e tij. Se kshu shko puna, ndiq njerëzit, ndiq hadithet, ndiq profetet, ndiq dietarët, ndiq edhe Allahun Zotin arrujt. Tha fawailul lil musallin. Mirë për ata cilët falen. Edhe shkëputi këtë ajet. Mirë për ata cilët falen, është ajeti plot nga fillimi deri në fund, e ken Kur'anin famlar. I tha, o vllajim, tha, po mos e merr ajetin vetëm kët, po vazhdoje edhe i çik, sepse nuk ka mbaru pra mendimi, edhe nuk ka mbaru fraza, duhet shkoj fraza deri në fund, mos e kap fjalën për gjysmën, po çoje deri në fund. Mos e kap vetëm një rreshtë edhe dy rreshta, po merre nga fillimi deri në fund, që të kuptosh se çka ka dashur me thon Allahu xhaleshanu, fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Mirë për ata cilët falen, por që janë harraq ndaj namazit të tyre. Ata cilët e lejnë mas dore namazin e tyre, pra, e thot Allahu xhaleshanu, tha prit, tha se ka edhe një ajet tjetër, wala taqrabu salata, dhe mos ju afroni namazit. Po si të mos i afrohemi namazit, Allahu xhaleshanu ne na ka nxit me fal namazin kohën e vet. Po pra po merr ajetin edhe çohet deri në fund. Mos i merr çështjet aty ku të leverdis ty edhe shkëput prej fjalëve, edhe thua atë që do ti me leverdis sepse do me patjetër tjetrin me e qit gabim. Atëherë, wala taqrabu salata wa antum sukara. Mos ju afroni namazit ndërkohë që ju jeni dehshum, të dehur, pra jeni dehshëm. Jeni të dehur, keni pi deri ajsa ju ka ik mendja, mos ju afroni namazit kur jeni pra të pirë edhe jeni dejshëm, thot Allahu xhaleshanuhu.
Prisi i besimtarve, Umer ibn Khattabi, Zoti qofti i knaqur me te, ka thonë, mendo vetëm mirë për fjalën që vllai yt nxjerr nga goja. Përderisa ti mund të gjesh asaj kuptim të mirë pra, derisa ti e tha një fjalë vllai jot, ti mendo sa mund të ketë kuptim të keq, sepse nëse do me shpirt keqësi, mund të gjesh edhe në një kuptim të keq edhe mund ta keq interpretosh si të dojë shpirti ty. Por se nëse do që ti jesh besimtar, siç thot prisi i besimtarve Umer ibn Khattabi, dhe siç na thot neve feja jonë e bukur edhe e drejtë, nëse fjala e vllajt tënd ka kuptim të mirë dhe ti mund t'i gjesh kuptim të mirë, atëherë çoje ke kuptimi mirë, mos e çote kuptimi i keq, sepse kjo nuk është pra shpirti dhe nuk është zemra e besimtarit. Feja na mëson se njeriu për çdo gjë duhet të matet në jetë. Duhet të jetë i matur, duhet të ketë maturi, duhet të ketë mençuri, duhet të jetë i butë, duhet të jetë pra i kujdesshëm, aq më tepër për ato që nxjerr nga goja edhe për ato që thot, sepse Allahu xhalla xjalaluhu, siç e tham edhe në hutben e shkuar, është shumë e rëndë fjala që thuhet me papërgjegjësi dhe ajo mund cënoj, edhe ajo mund preki, edhe ti mendon se jetu e thon për hatërt Allahu xhaleshanu, ndërkohë që rëndohesh fort tek i madhi Allahu xhaleshanu. Bek ibn Abdillah al-Muzani ka thënë: ruaju prej fjalës të cilën nëse e ke thënë të vërtet nuk merresh problem prej saj. Pra pas ka disa fjalë të cilat edhe nëse e thut vërtetën nuk ke as i lloj shpërblimi edhe nuk ke as i lloj sevapi edhe nuk ke as i lloj mirësie tek Allahu xhaleshanu për këtë fjalë. Pra është fjalë kot, u munove me e thonë të vërtetën, po as si gjë nuk përfitove, as nuk të shkrujti vepër e mirë ke libri jot as i gjë. E nëse ke thënë gabim këtë fjalë, pra nëse është e vërtet nuk ke as i shpërblim. E nëse e ke thënë gabim, pra nëse ajo është gabim, ngarkohesh me gjuna prej saj. Ajo fjalë është paragjykimi i keq dhe dyshimi ndaj vllajt tënd. Gjej justifikimin e mirë për vllajin tënd dhe arsyeto. Sigurohu dhe mos u nxito me gjykime se nuk është kjo rruga e profetit alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qoftë me të. Ebu Kalabe Abdullah ibn Zeid el-Jurami ka thënë: nëse nga vllai yt të vjen diçka që nuk e pëlqen prej ti, atëherë me gjitha mundësitë tua justifikoje. Atëherë jepi kuptim, jepi kuptim të mirë fjalës ti, dhe nëse nuk ngjen ndonjë justifikim ose kuptim të mirë, atëherë thuj me veten tate, mbase ka pas ndaj kuptim tjetër ose ka pas ndaj justifikim, ai vllai im edhe unë nuk e di. Ndërsa Sufjan ibn Husajni ka thënë: përmenda për keq thot një burr në prezencë të Jas ibn Muawijas, një njeriu të dishëm. Të gjithë të janë emra të cilët kanë jetu mas kohës sahabë, mas kohës së shokëve të profetit alayhi salatu wassalam, njerëzit e dishëm, njerëzit që kanë arrit dietarë të mëdhenj dhe kanë marrë fen tek burimi, të pastër ashtu siç është dhe jo siç fillun njerëzit duke interpretuar më pas dhe fillun duke deviju dhe duke marrë rrugët dhe sektet dhe devijimet e ndryshme. Thot përmenda një person për keq në prezencën e tij. Atëherë thot ai ngriti vështrimin edhe mpa. Edhe më tha, a je përballë ndaj herë me armikun? Apo ke bën ai veprim ndaj armikun tënd sa armiq ka plot? Thot jo. Thot po thit thot nuk ke turp sa armiku i jot rri i qet prej teje, ndërsa vllajt musliman nuk do më lënë rehat vetëm duke e godit, vetëm duke e godit, vetëm duke e godit, vetëm duke e përmend për keq. Armiqtë e tuaj rrin rehat prej teje edhe kundërshtarët e tuaj, ndërsa vllajin tat që të dy faleni bashkë me Isaf edhe i drejtoheni Allahut xheleshanu, ti nuk do më lënë rehat. Thot vallaj, thot mas kësaj, thot nuk kam fol më keq thot për njëri, me lejen e Allahut xheleshanu. Kush merret me rregullimin e vetvetes ti dhe përmisimin e zemrës edhe shpirtit ti, nuk ka kohë që të gjurmoj të metat e tjerëve, dhe kundërta gjithashtu është e vërtet. Ebu Hatim ibn Hibban el-Busti ka thënë në librin Raudatul Uqala: është obligim për çdo që ka logjik të lejë përgjimin e tmetave të njerëzve, e të merret me tmetat e tij. Ai që merret me tmetat e tij duke lënë ato të tjerëve, i dhuron rehati trupit tij dhe nuk e lodh zemrën dhe shpirtin. Sa herë që shikon ndonjë tmet tek vetja, i duket më e lehtë kur e shikon tek vllai i tij. Gjithashtu, ndërsa ai i cili merret me tmetat e njerëzve, do t'i lërë të vetat, do i verbohet zemra, do i lodhet trupi, do i vështirësohet lënia e tmetave të vetvetes. Gjithashtu vazhdon edhe thot: përgjimi dhe ndjekja e tmetave është pjesë prej pjesëve të hipokrizisë, sikurse të mendosh mirë për muslimanët dhe të arsyetosh, është prej shenjave të imanit dhe të besimit.
ai që ka logjik mendon mirë për vëllezrit e tij dhe mërzinë e tij, ndërsa ignoranti, pra xahili, mendon keq për vëllezrit e tij dhe nuk mendon për mëkatet dhe të këqijat e vetvetes tij. Besimtari është i butë dhe butësia dhe qetësia janë cilësi të cilat i pëlqenë Allahu Xheleshanu tek gjithë secili prej nesh dhe tek gjithë secili prej krijesave. Allahu Xheleshanu e ka cilësuar dhe e ka përshkruar profetin e tij Muhammedin alayhis salam si njëri me moral të lartë, me si njëri me moral të lartë. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, dhe ti o Muhammed me të vërtetë je me një moral shumë të lartë. Dhe butësia dhe qetësia janë pjesë e moralit dhe kanë qenë pjesë e cilësive të profetit alayhi salatu wassalam. E ka përshkruar profetin si njëri të butë dhe dashamirës. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik. Ishe i butë dhe ishe i qetë dhe ishe i dashur prej Allahut xhelleshanu, ti dha Zoti këto cilësi, e prandaj njerëzit ty të erdhën pra dhe të afruan, e sikur ti ishe i vrazh dhe zemrën ta kishe të ashpër, ato do të largoheshin prej teje, megjithse feja jote është feja e drejtë dhe e vetmja e pranuar tek Allahu xhelleshanu. E ka përshkruar të mëshirshëm ndaj besimtarve dhe të dashur me ta. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim. Juve ju ka ardhur një i dërguar, një profet, i thot Allahu xhelleshanu të gjithë besimtarve, na thot dhe neve, i cili bëhet keq dhe ngushtohet në shpirt nëse juve vështirësoheni për diçka, kur ju keni halle dhe probleme. Gjithashtu thot është i kujdesur në maksimum për të gjithë besimtarët. Kujdeset pra, çfarë të ketë mundësi ndihmon besimtarët edhe është pranë tyre. Bil mu'minina raufur rahim, është i butë, është falës dhe është i mëshirshëm me besimtarët. Imagjino se ky është profeti, paqja e Zotit qof me të. Ku je ti me sjelljen tënde nga sjellja e profetit alayhi salatu selam? Ku je ti me cilësitë tuaja nga cilësitë e profetit alayhi salatu selam, që Zoti i renditi dhe i solli radh pal pran Kur'anin famlar, nga një ajet tek tjetri, ajete që nuk numrohen dhe nuk kufizohen. Profeti, paqja e Zotit qoftë me të, ka urdhëruar dhe ka nxitur për butësi dhe dashamirësi duke thënë: Lehtësoni dhe mos vështirësoni, përgëzoni dhe mos largoni. Ndërsa nga Ebu Hurejra transmeton profeti alayhi salatu selam në hadith vërtet se një person i cili nuk logjikonte shumë, ishte beduin, kishte ardhur nga zonat e thella të Shkretirës, njëri pra me diapazon të kufizuar, vjen në xhami dhe me atë dijen e vet dhe mos kuptimin e vet, në një cep të xhamis, në një anë të xhamis, fillon që të urinojë aty, ndërsa profeti alayhi salatu selam rrite me shokët e tij, me sahabët e tij, siç po rrim neve këtë ditë, sikur me ardh dikush me urinut të cepit xhamis. U ngritën shokët e profetit alayhi salatu selam që të shkojnë ta kapin edhe t'i përgjigjen ashpër. Edhe të bëjnë diçka, pra kush është ky që po përdhos xhamin? Kush është ky që po e bën pis xhamin dhe po e zhyn xhamin? Kush është ky që e bën këtë vepër, ka ulët brenda në xhami? Se xhamia është për t'u fal, xhamia është për t'u drejtuar Allahut, xhamia është shtëpia e Allahut. Kush është ky që urinon shtëpinë e Allahut? Atëherë profeti alayhi salatu selam, mësuesi i njerëzimit, profeti Allahut, mëshira dërguar njerëzimit, i thot: "Uluni", thot. "Ndaluni", thot. "Lëreni", thot, "që të mbaroj. Lëreni që të mbaroj." Imagjinoni, ta thot dikush, ta thot Imam Bilali këtë punë, kam për t'i kërcyt gjithë në fyt, çaj e duke thon: "Ti se dash ke xhamin, ti e urreke xhamin, ti nuk boke për xhamin, pse bosi tolerant aty ku s'duhet?" Po na e mësoi neve profeti alayhi salatu wassalam se deri këtu vje puna, pra, kur është puna për urtësi dhe për qetësi. Dhe i thot, ulun, i thot, sepse i thot, unë nuk jam dërguar vështirësues, por në jam dërguar lehtësues. Lehtësoni dhe mos vështirësoni. Në këtë hadith e ka thënë profeti alayhi salatu selam. Pastaj e merr atë personin mbasi mbaroi nevojën e tij personale dhe i thot: "O ti", i thot, "O ti, ky vend nuk është për gjëra tilla. Ky vend është për të përmendur edhe për të kujtuar Allahun xheleshanu. Ky vend është për të lutur edhe për të fal." Edhe filloi ta mësoi profeti alayhi salatu selam se me të vërtet kishte nevojë që të mësohet edhe të këshillohet. Gjithashtu transmeton Imam Buhariu edhe Muslimi nga Aisha, Zoti qofti i kënaqur me të, se profeti, paqja e Zotit qoftë me të, ka thënë: "O Aisha, Allahu është i butë dhe e do butësi në çdo gjë. Dhe jep me butësi atë që nuk e jep me ashpërsi dhe me asgjë tjetër përveç butësisë."
ai ishja gjithashtu Zoti qofti kënaqur me të. Tregon se profeti alayhi salatu wasalam ka thënë, butësia zbukuron çdo gjë në cilën ndodhet, dhe nuk hiqet butësia nga diçka vetëm se e shëmton atë. Nuk hiqet butësia nga diçka vetëm se e shëmton atë, vetëm se e vrenj, vetëm se e rrudh, vetëm se e bën pra të pakëndshme, vetëm se e bën të urryer për shpirtrat edhe për zemrat e njerëzve. Xherir ibn Abdillah tregon se profeti alayhi salatu wasalam ka thënë, kujt nuk i është dhënë butësia, atij i është ndaluar e gjithë mirësia. Allahu xhelleshanuhu, vëllezër të nderuar, në Kur'anin famlar dy profetëve të mëdhenj, Musait dhe Harunit, i kërkon që të shkojnë tek zullumqari më i madh i korave, tek faraoni, dhe i porosit dhe i thot, idhheba ila firaune innehu tagha, shkoni tek faraoni. Pse, çka ka bë faraoni? Sepse faraoni e ka tepruar me të gjitha mënyrat, ka kaluar çdo kufi. Nëse ka mëkat, mëkati më i madh dhe mendjemadhësia dhe kryenëqësia më e madhe është ajo e faraonit. Mohoi Zotin, jo vetëm kaq, përveç që vrau e preu e sakatoi, po tha, unë jam Zoti juaj i lartë, nuk ka zot tjetër përveç meje, thosht ai, dhe duhet të madhuroni mua. Imaginoni pra çfarë mendjemadhësie dhe çfarë kryenëqësie, çfarë njeriu, çfarë diktatori, e Allahu xhelleshanuhu për një njeri kaq të vrazhd, edhe kaq te i kaluash edhe kaq cënues, edhe për njëri kaq mëkatar të madh, i thot dy njerëzve më të mirë në kohën e vet, Musait edhe Harunit, i thot, idhheba ila firaune innehu tagha, shkoni tek faraoni, sepse ai me të vërtetë ka tepruar. Fëkula lehu kaulen lejinën leallehu jetë dhekeru au jaksha. Qfar të bënin me faraonin? Qfar duhet të bënin? Po pse nuk ishte ndorë Allahu Gjeleshanu me ndru zemrën e faraonit, ai që e kryoj faraonin? Po pse nuk ishte ndorë Allahu Gjeleshanu me shkatru si që shkatroj edhe më vonë? Po duhet fjala but, po duhet këshila e mirë, po duhet pra afrimiteti edhe dashamirësia. Atëherë i thot, thojnë i ati fjalë të buta edhe të qeta, se mbasa i përkujton edhe i friksohet Allahu Gjeleshanu. Sa që kur dikush i foli keq, një shoku ti ose një vaj ti musliman i thot, o vlajim, pse më fol kaq keq, unë jam vlaj i jot, po për Zotin thot, as ti nuk je më i mirë se Musai edhe se Haruni, dhe as unë nuk jam më i keq se sa faraoni, që ti të më flasësh mu në këtë mënyrë, ndërkoj që Allahu Gjeleshanu urdhëron Musain edhe Harunin ti flasi but faraonit, ti më fletë mu ka qkeq, asun nuk jam poshtë faraonit dhe as ti nuk je lartë Musait edhe Harunit, alehi me selam. Ndërsa shokët e ndëruar profetit alehi salatu e selam, Allahu i ka përshkruar si të mëshirëshëm me njëri tjetrin, kur thot, Muhammedun Resulullah, o ledhine ma hua shidda u ale l-kufari ruhama u bejne hum, Muhamedi është i dërguar i Allahut. Foli Zoti për shokët e profetit alayhi salatu wasalam dhe i përmendi, jo në një ajet, po në shumë ajete në Kur'anin famlar, se ishin njerëz të mëdhej, ishin njerëz që vetët e tyre, zemrat e tyre, shpirtrat e tyre i vun shërbimin e Allahut xhelleshanu dhe shërbimin e fes, dhe e dorëzuan çdo gjë për profetin edhe për Allahun xhelle xhelaluhu. I thot Allahu xhelle xhelalu, Muhamedi është i dërguar i Allahut. E ata që janë me të, pra shokët e tij, sahabët e tij, besimtarët e tij që e shoqëruan edhe ndihmuan rrugën e Allahut xhelleshanu, si janë ata? A mblidhen grup me njëri tjetrin? Apo si janë ata, apo janë të qeshur, janë të vrazhdë dhe nuk i folin njeriu me gojë? Thot, e shidda u ale l-kufar, ruhama u bejne hum, janë të ashpër me ata të cilët janë kundërshtare dhe mosbesimtarë, janë të ashpër me armiqët e tyre, aty ku duhet me tregu ashpërsin, dhe janë të but, janë të mëshirëshëm me besimtarët pra, me njëri tjetrin janë shumë të mëshirëshëm. Ndërsa në ajetin tjetër Allahu xhelleshanu thot, ja ju helledhina amenu, duke una drejtu neve drejt për zdrejti, edhe ty vllajim, edhe ty motrajim, edhe mu, edhe na thot, o ju që keni besuar, nëse juve thot, do të leni fen edhe do të largoheni, mos mendoni se Allahu xhelleshanu ka nevojë për ju, mos mendoni se Allahu xhelleshanu ka nevojë për ju. Nëse juve do e leni fen edhe do largoheni, Allahu Gjeleshanu do bëj besimtar të tjerëve që jush, të cilet e dun Allahu dhe i don Allahu Gjeleshanu ato, dhe janë të but me njëri tjetrin, janë të but, janë të përullur me njëri tjetrin. Ku i kje këto cilësi e vlajime dhe motra ime? A je i but edhe i përullur me vlezet muslimane dhe me motrat muslimane? Apo si je, shife i qik veten tek libri Allahut edhe
tradita e profetit alayhi salatu wassalam. Të gjitha këto tekste të qarta të Kuranit famlar dhe hadithe profetike, ti o vllai im edhe motra ime i lën, kjo është vërtet e frikshme, Zoti na ruajt, dhe akoma këm ngul në kundërshtimin e tyre me fjale dhe me vepra. O Zot, ty të lutemi, na ruaj nga dënimi yt edhe nga shkatrimi. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi lamin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Njeriu duhet ketë kujdes nga vetë pëlqimi edhe nga mendi madhësia. Asnjëherë nuk duhet nxitoj që të gjykoj të tjerët, sepse kjo mund të jetë me pasoja katastrofike tek Allahu xhaleshanu për te, për vetë veten e ti, për shpirtin e ti, për veprat e ti. Shikoni sa bukur tregon Imam Ibn Qudamah al-Maqdisi në një libër të tij, tregon një histori që ka ndodhur që në kohën e profetit Isa alayhi salam, paqja e Zotit qof me ta. Thot të ketë se një dit Isaja alayhi salam me një nga apostujt e ti, me një nga shokët e ti që e ndihmuan në fe, hecte pran një kështjelle, pra një fortese të lartë, dhe hecte me atë modestinë e ti si një i dërguar i Zotit, si qishta i modeste dhe i thjesht, me urtësi dhe menquri. Dhe si për më fortese ishte një person i cili gjithë jetën e vetë kishte vjedh, kishte grabit, kishte vra, kishte bo pra pisliqe dhe kishte bo nga mëkatet, nga më të ndryshmet, nga më të mëdhajat. Për i moment kër e shef dritën, pra dritën e profetit, kër e shef një person të cilin e kishte dërguar Allahu xhaleshanuhu, një person që ecte me urtësi dhe shpërndate paqen në tokë, e shef me thjeshtësinë, me modestinë e tij, nuk kishte as kështjellat, nuk kishte as ushtrit, nuk kishte as gjë pra me vete nga pushtetet, vetëm thjesht kishte mesajin hynor me vete dhe hecte i qetë. Atëherë shef profetin e Allahut dhe për një moment ja hapë Zoti zemrën edhe reflekton aty si qishte në si për mbi fortesën e tij, edhe thot, o Zoti madh, thot, që ndodhë këshu me mu, kush jam unë, edhe filloj që të qaj pra me vetë vetën e ti, ndërkoj që ky është profeti Zotit dhe ky është një nga ndihmësit e tij, një nga apostujt e tij, ndërsa unë thot jam një njeri i pavlerë, një njeri që vetëm mëkate dhe zullume kam bën jetën time. Si më shkoi jeta më kshu dhe filloi që të bëhet pishmane dhe të pendohet me vetveten e tij, derisa zbret nga fortesa dhe shkon që ta shoqëroj se mbasa e mëshiron Allahu xhaleshanuhu. Kur shkon që t'i afrohet profetit Zotit, thot, mbasa thot, këto janë njerëz shumë të lartë, janë njerëz të pastër, un kam shumë mëkate, nuk e meritoj që të heci për krah tyre dhe po heci pak më pas. Mendoj që ta përfshi Allahu xhaleshanuhu mbasa e mëshiron Zoti me mëshirën e tij. Atëherë ky shoku i profetit Isa alayhi salam që ishte në krah, për një moment mendoi për këtë njeriu që kishte bërë 101 zezat edhe zullumet. Edhe thotë, ç'është ky ordiner, thotë, që po na vjen neve nga mrapa, që i rri mrapa profetit Zotit edhe mu. E mendoi me vetveten e tij, po Allahu xhaleshanu nuk i shpëtoi as mendimet edhe ç'a qarkullon nëpër zemrat tona. Atëherë Allahu Gjellë Gjellalu i shpall Isajt, profetit Isale i selam, diçka që ishte me të vërtet shumë rënd, dhe i thot, o Isa, thuj që të dyve atyre që ta nisin nga e para, ndërsa ati që është pasteje që ka bërë gjitha të mëkate, pra gjithë jetën e vetë ka bërë mëkate, unë ja falat dhe gjitha mëkatet për përgjërimin dhe pendimin, dhe tani e nisë veprën nga e para, ndërsa ato që e keti në kra dhe që ka bërë shumë veprat mira, ja fshiva gjithë veprat e mira nga mendjemasia dhe vetë pëlqimi vetë vetës vetë, dhe le ta filloj nga e para. Zot na ruaj nga mendjemallësia, Zot na ruaj nga vetpëlqimi, se me të vërtet, duke fol, e duke tregu, e duke bë pra për tjerët, e duke bë, duket fillot pëlqe vetja dhe duket vetja sikur je dikush, e sikur ke lënë ai gjurm të mirë shumë pra në këtë fetë madh ose ke ndaj vlerë këtu në kom, e ndaj diçka tjetër me rradh. Elus Allahu xhaleshanu të na falë dhe të na mëshiroj. O vëllezër, jeta është e shkurtër. Jeta është e shkurtër, gjithë secili prej nesh nga momenti në moment është i ekspozuar që të shkojë tek Allahu xhaleshanu.
Neve nuk e kemi marrë me tapije dhe nuk është se kemi marrë me certifikat që dorim 100 vjet, apo dorim 80 vjet, apo 500 vjet. Gjithse cilit nga momentin moment mund befasohet nga caktimi Allahu Gjeleshanu. A nuk ishim neve këtu para disa javësh, ishin të vlezrit tonë që dolën nga xhamia dhe undan nga kjo jetë? Vlezrit nderum, ajo mund të ndodhi çdo kujt. Gjej rastin në këtë moment me qira dhe fjala dhe përmendëm edhe çështjen e atyre dy vlezërve që kanë shku tek Allahu Xheleshanu që të gjithë bashkë i lutemi Zotit që Zoti t'i nderojë dhe Zoti t'i mëshirojë. O Zot, falje dhe mëshirojë ato. O Zot, bashkë me to ne na bëj prej njerëzve cilët do të jenë xhenetet e tuaja begata. Amin. Gjithashtu deshat ju falenderoj të gjithëve se ne këtu në mimberin e xhumas ton bëjmë lutje dhe bëjmë dua për shumë vlezër dhe për shumë motra muslimane që kanë hallë. E kemi thënë që kjo është më e vogla që mund bëjmë për njëri tjetrin, se fundja fundit kur bëjmë dua për tjerët neve, Allahu Xheleshanu na jep edhe siç i jep atyre me lutjen ton. E Allahu Xheleshanu na shpërblen edhe për lutjen ton. E Allahu Xheleshanu do të na japë shpërblim pafund edhe në ditën e gjykimit për lutjet që bëjmë për njëri tjetrin kur ato nuk janë prezant. Gjej rastin që t'ju falenderoj të gjithëve dhe të lutemi, o Zot, shëroje të gjithë smurët tanë, o Zot, shëroje të gjithë smurët tanë, o Zot, fëmijëve tanë, jepi jetë, jepi udhëzimin e duhur, edukoje, o Zot, për tek më e mira, për tek më e drejta, tek feja jote, ndriçoja mendjen edhe zemrën edhe shpirtin, dhe ruaj ata, o Allah, nga çdo e keqe. O Zot, ynë ty të lutemi, o Allah, na falë ne. Fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët e drejtë dhe të sinqertë. Amin. La ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.